Një pra në Ungjillin sipas Gjonit, kapitullin 5. Kjo pjesë që do shohim sot në fakt është tepër e veçantë. Tani unë sa herë predikojmë çdo pjesë e Biblës, sa herë predikojmë nga Gjonit, them kjo është e veçantë, kjo është më e rëndësishme, kjo është e veçantë, kjo është e rëndësishme, po më të vërtet, gjitha janë të rëndësishme, por kjo është e veçantë. Është ndryshe, do ta shohim. Pra jemi kthyer tek Ungjilli i Gjonit dhe sot do të shikojmë, siç thash, pra një nga pasazhet më të rëndësishme dhe një nga deklaratat më të forta, ose disa nga deklaratat, por patjetër një e rëndësishme, e Jezusit që tregon marrëdhënien e tij unike me Atin, me Perëndin At. Ne thamë dhe herën tjetër dhe e mani mend, thamë herën tjetër nga kapitulli 5. Pra nga kapitulli 5 e mrapa fillon një erë e re, ose një kapitull i ri, një erë e re në shërbesën dhe në jetën e Jezusit. Pse? Sepse krerët fetar, nga ky moment kur ai shëron të paralitikun, pra dhe i thot merre vigun tam dhe ec, dhe ishte ditë e shtunë, e tham herën tjetër, kundërshtarët e tij vazhduan me një furi, me një stuhi të madhe të vazhdueshme kundërshtimesh për Jezusin dhe për shërbesën e tij, po për Jezusin vetë sidomos, derisa finalizohet pastaj me vdekjen e tij në kryq. Në vargun 16 ne shohim që na thot që nga ky moment, nga ky moment, thot vargu 16, që e mbyllëm dhe po e hapim, sa është një varg i ndërmjetëm kjo për të mbyllur pjesën që pam herën tjetër dhe për të hapur pjesën që kemi sot. Vargu 16 na thot, nga ky moment, nga ky moment, nga kjo histori, nga kjo kohë, judejt pra krerët fetar e përndoqen, filluan ta ndiqnin, kjo fjala përndiqnin, pra ta ndjekin vazhdimisht me qëllim për ta kapur nga bim, me qëllim për ta vrarë, me qëllim për ta arrestuar, pra në kuptimin e përndjekje e vazhdueshme. Një kundërshtim i vazhdueshëm i tyre që kërkonin pra derisa ata vrisnin Jezusin, vjen re që thot aty. Sepse ai bënte këto gjëra, thot vargu, pra pse donin ata e përndiqnin, donin ta vrisnin? Pse? Sepse bënte këto gjëra të shtunën. Bëre këto gjëra të shtunën. Çfarë bëre shtunën? Ai shëroi një të paralizuar, një paralitik, një smur që ishte i smur, i paralizuar prej 38 vitesh. Edhe pse nuk theu asnjë ligj të Perëndis, duke shëruar këtë dhe duke i thënë merre vigun të ndec, nuk theu asnjë ligj eksplicit caktuar, shprehur qartë të Perëndis, por pse? Sepse theu ligjin e tyre njerëzor, tha me herën tjetër, pra të krerëve fetar, të skribëve që kishin shkruar ligj për të interpretuar, ca ligje për të interpretuar ligjin. Pra po themi ne kemi kushtetutën dhe pastaj qeveria nxjerr sa akte nënligjore për të shpjeguar ose për të mirëmbajtur ligjin e Perëndis në një kuptim. Pra kishte shkelur traditat e tyre njerëzore që kishin vendosur në lidhje me të shtunën, tham herën tjetër, plot 39 rregulla, 39 gjëra që nuk duhen bërë shtunën. 39, dhe pikërisht i 39 rregull që tham herën tjetër, thonte që nuk lejohej që dikush të mbarte një gjë nga një vend i tjetër, por kur po e bante si punë, po themi si hamall, po themi, me marr mobiljet, po themi që nga shtëpia ime mi çu te shtëpia e dikujt tjetër, me transportu shtëpinë, po themi, ose me ndryshu, pra me mbajt diçka, një gjë. Pra nuk lejohej të transportoje, çojë një gjë nga një vend në një vend tjetër. Pjesa që do shikojmë na tregon se si u përgjigj Jezusi krerë fetar. Kjo pjesë do shohim sot, pra ata akuzuan që ai po thënte ligjin e së shtunës. Dhe Jezusi tani i përgjigjet krerëve në lidhje me këtë akuzë të tyre, dhe si e bën Jezusi, çfarë deklaratash bën Jezusi në lidhje me këtë akuzë që Jezusi i bën, dhe tani Jezusi tregon me këto deklarata, me këtë përgjigje, me këtë mbrojtje ndaj akuzës tyre, tregon hyjninë e tij. Njëre shënoi të tregon hyjninë e tij, që Jezusi është Perëndi, hyjninë e tij, dhe barazin e tij me Atin, ose të qenit hyjnor, një me Atin në natyrë, në qenje, në natyrë. Kjo është pjesa kryesore, ma një me këtë. Dhe me këto deklarata, dhe me këtë mbrojtje, Jezusi nuk u kthen përgjigje vetëm krerëve fetar, hebrejve të asaj kohe, por na jep përgjigje dhe ne, i jep përgjigje dhe skeptikëve dhe atyre akuzuesve që i bajnë të njëjtat akuza sot Jezusit për hyjninë e tij
siç janë deistët e kohës tonë, do ta shpjegojmë më mbrapa, deistët e kohës tonë, dëshmitarët e Jehovait që mohojnë hyjninë e Krishtit, trininë e shenjtë. Por gjithashtu ju kthen përgjigje edhe feve të tjera në botë, që edhe pse e njohin Jezusin, kuptimin e dinë kush është Jezusi, jo kuptimin e njohin kuptimin shpirtëror, besojnë, por e njohin, kanë informacion mbi Jezusin dhe e pranojnë atë si mësues, profet ose mësues, nuk e besojnë atë si hyjni. Pra kjo pjesë i përgjigjet, jo vetëm hebrej, Jezusi po i kthen përgjigje, jo vetëm hebrejt asaj kohe, po gjithkujt tjetër sot, deistët, dëshmitarët, sektet, kultet, edhe fetë tjera, që nuk pranojnë, e pranojnë atë në shumë gjëra tjera, por nuk pranojnë Jezusin në hyjninë e tij dhe mohojnë trininë e shenjtë. Pra, mohojnë Perëndin triumf. Tani për të kuptuar këtë, duhet keni parasysh. Për të kuptuar këtë që po thotë Jezusi, duhet keni parasysh gjithmonë interpretimin e Biblës dhe si bëhet interpretimi i Biblës. Dhe një nga rregullat e interpretimit të Biblës është për ta interpretuar Biblën si çfarë thot, pra jo çfarë kuptojmë ne ose çfarë duam të kuptojmë ne, sepse nganjëherë marrim Biblën ne, e lexojmë dhe thot, unë kuptoj këtë, kështu thot Bibla se unë kuptoj këtë. Ose kjo më pëlqen mua dhe unë dua të kuptoj këtë. Më pëlqen mua dhe unë dua marr një gjë që kam qejf unë të kuptoj ose kam qejf unë të më thot Bibla ose më përshtatet mua, edhe si e lexoj unë. Interpretimi i Biblës nuk është si e lexon ti, si ke qejf ta kuptosh ti. Interpretimi i Biblës është çfarë ka dashur të thot Jezusi natëherë kur ka folur, dhe autori Gjoni kur citon Jezusin, pra çfarë ka dashur të thot Gjoni, lexuesët vet. Dhe çfarë kanë kuptuar kur ka folur Jezusi, çfarë kanë kuptuar ata që u ka folur hebrejt, çfarë kuptuan ata. Dhe çfarë kuptuan dëgjuesit kur Gjoni ju shkruajti Ungjillin. Okej? Ne nëse duhet kuptojmë pra Bibla, na flet ne dhe na mëson ne atë çfarë ka dashur të thotë Jezusi, atë çfarë ka dashur të thotë Gjoni, dhe ata çfarë kanë kuptuar ata në kontekstin historik dhe në kontekstin fetar ose teologjik të kohës. Ky është interpretimi, një nga rregullat e interpretimit. Jo çfarë më flet mua sot, çfarë kam shifun dëgjoj sot, çfarë më flet mua sot në shekullin 21. Nuk është duke folur me ty. Ti gjen aplikime për ty, gjen zbatime për ty, nxjerr vërteta teologjike për ty, por çfarë deshti të thonte ai, Jezusi hebrejve, çfarë do të ai Gjonit të thonte Kishës, që ja drejtoi, ky është interpretimi i vërtetë. Me këtë në mendje, në këtë përgjigje, me këtë çfarë Jezusi po don të tregojë dhe kush është thelbi i kësaj, le të shkojmë te pasazhi, do lexojmë sot vargjet 16 deri në 30. Për këtë arsye, pra për këtë, judejt, për shkak se kishte bërë këtë gjë më sipër, e përndiqnin Jezusin dhe kërkonin ta vrisnin, sepse bënte këto gjëra të shtunën. Por Jezusi u përgjigj atyre: "I madh vepron deri më tash dhe unë veproj." Për këtë judejt kërkonin edhe më tepër ta vrisnin, sepse jo vetëm shkelte të shtunën, por dhe se thoshte se Perëndia ishte Ati i vet dhe duke e barazuar veten me Perëndin. Atëherë Jezusi u përgjigj dhe u tha atyre: "Në të vërtetë po ju them se biri nuk mund të bëjë asgjë prej vetvetes, përveç asaj që shes se bën Ati. Gjërat në fakt që bën Ati i bën ashtu edhe biri, sepse Ati e do birin dhe i defton gjithçka që bën vet, dhe do t'i deftohet vepra më të mëdha se këto që të mrekulloheni. Në fakt ashtu si Ati ringjall të vdekur dhe u jep atyre jetën, po kështu edhe biri u jep jetën kujdo që do. Sepse Ati nuk gjykon asnjë, por gjithë gjyqin ja dha birit, që të gjithë të nderojnë birin ashtu si nderojnë Atin. Kush nuk e nderon birin, nuk e nderon Atin që e ka dërguar. Në të vërtetë po ju them, ai që dëgjon fjalën time dhe beson në atë që më ka dërguar, ka jetë përjetshme, dhe ai nuk vjen në gjyq, por ka kaluar nga vdekja në jetë. Në të vërtetë po ju them, po vjen ora, madje ka ardhur, kur të vdekurit do dëgjojnë zërin e birit Perëndis dhe ata që kanë dëgjuar do të jetojnë. Sepse sikurse Ati ka jetë në vetvete, kështu i ka dhënë edhe birit të ketë jetë në vetvete, dhe i ka dhënë gjithashtu autoritet gjykojë, sepse është biri i njerëzit. Mos u mrekulloni për këtë, sepse po vjen ora kur të gjithë ata që janë në varre do të dëgjojnë zërin e tij dhe do dalin prej tyre ata që kanë bërë të mirë në ringjalljen e jetës dhe ata që kanë bërë të liga në ringjalljen e dënimit. Unë s'mund të bëj asgjë nga vetja ime, gjykoj sipas asaj që dëgjoj dhe gjyqi im është i drejtë,
sepse nuk kërkoj vullnetin tim, por vullnetin e Atit që më ka dërguar. Tani unë nisa për të predikuar këto vargjet, edhe për shpallë, pra dhe tema është Jezusi shpall, me këtë deklarata tregon për hyjninë e tij. Edhe mora për të predikuar, do predikoja pra këto 15 vargje, dhe kur isha zakonisht, kur predikoj e llogaris, po themi me faqe, për me shkuat minutazhin që kam pak a shumë, në 12 faqe, 14 faqe me shkuat minutazhin, dhe po predikoja, po punoja mbi këtë, edhe shkova në faqen e 11 nga 12 faqe, që zakonisht bën ose 13-14 faqe, shkova në faqen e 11 ku isha në vargun e 3. Kështu që e lexova këtë pasazhin sot, por në fakt nga gjithë kjo pasazhi do predikojmë vetëm 4 vargje. Se nuk mund të, pra në çdo varg në fakt mund të bëjë një predikim kaq e thellë, kaq e rëndësishme, kaq thesar është kjo pjesë. Pra në gjithë këtë pjesë kam arritur të doj vetëm 4 vargje dhe pjesën tjetër do ta shohim herën tjetër. Do e lexojmë prapë herën tjetër. Kështu që Jezusi në pjesën e parë, edhe gjithashtu kam vetëm 2 pjesë, edhe pse jemi baptista sa rritat nxjerr 3 pjesë, edhe shkon të 6. Do të kishim 3 pjesë zakonisht, 3 pika parë, pika 2 dhe pika 3. Por ja, pjesa parë ishte hyrja që sapo bam, tani në pjesën e parë të dytë dhe pjesën e dytë që është e treta, që për nxjerr 3 pika, do të shohim Jezusi vepron, siç vepron Ati, ose punon ose vepron ashtu siç Ati vepron. Në vargje 17 dhe 18. Edhe siç e cekëm, dhe siç e trajtuam pra edhe herën tjetër, e shtuna ose shabati, ose mbajtja e së shtunës ose mbajtja e shabatit pra, ishte zemra e adhurimit hebrej në atë kohë, në shekullin e parë, pra në kohën e Jezusit. Ndaj ata e akuzuan Jezusin që po shkel ose s'po e mban atë pra shtunën shabatin, dhe po i mëson dhe po i urdhron të bile dhe të tjerët, të mos e bëjnë këtë duke i urdhëruar pra këtij paralitikut, merr vikun tan dhe ec, duke i thënë me bën një vepër, me bën një punë. Pra donin ta vrisnin sepse bënte punë ose vepronte Jezusi shtunën. Kur ai duhet, si rregull, si gjithë tjerët, si mas mësuesve dhe hebrejve, ai duhet të pushonte shtunën, mos punonte dhe mos bante asnjë gjë, ose të bante ai sa lejonte ligji, pra ato vetëm ato veprime shtëpiake të vogla, por i pa bën një punë. Dhe shikoni tani deklaratën e Jezusit. Shikoni si përgjigjet Jezusi kësaj akuzuese, sepse ata në fakt për mos me mbajt shtunën ishte një nga 10 urdhërimet, është e rëndësishme mbajtja e shtunës dhe mbajtja e dielës. Dhe në fakt në dhjetën e vjetër, një person që e zon duke punuar ditën e shtunën e vran me gur. Okej, pra ishte ligj për vritej me gur, vriteshe me gur nëse nuk shkelje të shtunën, në kuptimin e vërtet fjalës, urdhrit biblik, jo ty në rregullave njerëzor. Dhe shikoni, pra ata duan ta vrasin me gur Jezusin sepse ata pretendojnë që Jezusi ka shkelur të shtunën, ka bërë mëkat. Dhe ka shumë raste, siç thash, në fakt, kur ata njerëzit, pra ata hebrejt i bajnë Jezusit pyetje. Dhe ka shumë raste në Bibël kur Jezusi u përgjigjet këtyre pyetjeve që hebrejt i bajnë. Por rasti sot dhe përgjigjja që jep sot Jezusi këtyre hebrejve është një rast siç thash i veçantë, është unik. Nga të gjithë rastet tjera ndoshta. Vini re vargun 17 se si përgjigjet Jezusi, sa rëndësishme është kjo pjesë. Jezusi u tha atyre. Kjo u përgjigj tani, vini re që vjen në fjalë pra u përgjigj atyre. Kjo fjala u përgjigj, në fakt, në origjinal kur është shkruar, përdorej ose është një fjalë që përdorej në gjyq. Ishte një fjalë juridike ose gjyqësore ose legjislative, po themi. Pra ai po ju dëshmon atyre mbi akuzën që i kanë ngritur si në gjyq. Pra ata i kanë ngritur një akuzë në gjyq dhe ai po mbron veten, po bën kundër akuzën, po mbron veten. Jo një përgjigje pra rreth një pyetje, si më vjen dikush me një pyetje, thjesht do të thënë një përgjigje, por është duke bë një mbrojtje. Pra s'po jep vetëm një përgjigje informuese Jezusi këtu, por po kthen përgjigje një pyetje, as një pyetje thjesht, por po bënte një mbrojtje ligjore. Jezusi po bënte një mbrojtje ligjore. Çfarë thot fjala e Perëndis para autoriteteve që po e akuzonin atë për gjëra pra që mund t'i sillnin edhe vdekjen. Siç ishte
tham shkelja e shabatit. Dhe çfarë mbrojtje dhe çfarë argumenti të zgjuar dhe të fortë dhe shokues sjell Jezusi? Përgjigjja e tij ishte e shkurtër, por ishte e fortë dhe ishte tronditse për ata, për hebrejt. Vini re si përgjigjet. Vini re tani çfarë thotë deklarata e Jezusit dhe çfarë kuptonin tash ata, jo ne, por me nivelin për ta vënë veten në kulturën e tyre, një kulturë dhe teologji dhe një fe monoteiste që ka vetëm një perëndi, dhe nëse thoje ka dikush është si perëndia, ngjashëm për një të vriçin prapë me gur. Ja çfarë deklarate ban Jezusi. Sepse disa thonë që Jezusi nuk thotë ku në Bibël fjalë për fjalë që unë jam perëndia. Okej? Sepse në atë kohë nuk përmendej emri i perëndis, por çfarë thotë dhe çfarë bën Jezusi po tregon që është perëndia. Dhe çfarë thotë Jezusi? I mat vepron deri më tani dhe unë veproj. Atin vepron edhe unë veproj. Pra po ju kujton atyre, tani çfarë ju kujton atyre? Po ju kujton atyre hebrejve, sa ata e dinin ligjin përmendsh, nga krijimi etj etj, nga Adami me radhë. Po ju kujton atyre që shabati u bë ose u dha nga perëndia, se perëndia, siç e dimë, në 6 ditë krijoi gjithçka, dhe ditën e 7 ai perëndia pushoi ose nuk krijoi më, nuk punoi më. Parë me thanë si ai piktori, mani mend që ai piktori bën një pikturë këtu edhe fillon e bën detaje, bën këtë këtu, pastaj bën këtë këtu, pastaj bën këtu, pastaj në 6 ditë ose në 6 orë të ndryshme. Dhe pastaj orën e 7 tërhiqet dhe e shikon dhe thot sa mirë, kur e bëri sa mirë dhe sot ditë dhe kënaqet me krijimin e tij ditën e 7. Dhe perëndia duke qenë se krijoi pra gjithçka në 6 ditë dhe ditën e tij pushoi se mbaroi se krijuari, nuk ka se ja futi gjumë. Por çfarë do të thoshte që perëndia pushoi, që ditën e 7 pushoi se krijuari, ose mbaroi zbëri ato që po bënte pra krijimin? A do të thotë kjo që perëndia u ndal se qenë një aktiv? Nuk thotë kjo që perëndia s'bani më kurrë, e fiku motorin, ja futi gjumë. Nuk ndaloi perëndia të qenit veprues ose aktiv. U ndaloi krijimin, po jo ndaloi se vepruari ta mbante krijimin dhe ta vazhdonte që krijimi të qëndronte në jetë me radhë. Pra shabati nuk aplikohet për perëndin, dhe po ju thot Jezusi për atë. Shabati, perëndia punon dhe shtunën. Krijoi në 6 ditë dhe pushoi shtunën, por veprimi i tij aktiv për të qeverisur, për të drejtuar botën, për të mbajtur botën e tjerë, vazhdon dhe shtunën. Perëndia nuk pushon. Pra nuk ka kuptimin kur themi pushoi perëndia, nuk punoi, nuk ka kuptimin ton, nuk punoi. Sepse perëndia thot Bibla nuk flen dhe as nuk dremit kurr, as nuk lodhet kurr. Nuk ka se u lodh. Perëndia pra në kuptimin që ai të mos veproj dhe të mos qenit aktiv, nuk e ka këtë gjë, nuk po thot këtë gjë. Nuk po thot që perëndia ditën e 7 ose shabatin i mbyll zyrat, i vën çelsin, siç kemi ne kuptimin, ose dhe me e ba pushim dhe fik telefonin dhe si përgjigjet ma kërkuj, ose perëndia nuk dëgjon lutjet ditën shtunë, ose perëndia pra nuk e qeveris universin ditën e shtunës, se kështu i bjen që ditën e diel që ne kemi pushim, adhurojmë kot dhe lutna kot, se perëndia s'na dëgjon prap, pse lutna në ditën e diel, ma që është pushim dhe perëndia është pushim, lutu kot, i lutu të hanën, se dielën nuk punon ai zotëria, kanë mbyll zyrën. Pra nuk është në kuptimin e perëndis që perëndia pushon ose nuk vepron. Ai nuk pushoi të shtunën se ishte i lodhur, por ai mbaroi se krijuari dhe pushoi duke dhënë me pushimin e tij një model që njerëzit, që populli i tij duhet të ndalet të pushojë të shtunën dhe në vend që të merret me krijimin, me krijesat, me punët, me zgjanat, me përditshme duke i pas kryt poshtë për veten, duke menduar për veten, të ndalet e të ngrej syt pushojë atë ditë nga punët e përditshme të zakonshme, e të ndalet e t'i qoj sytë e të adhuroj perëndin krijues, shpëtimtarin që i ka dhënë gjithçka, e ka krijuar gjithçka. Pa perëndia vepron dhe man çdo gjë, çdo ditë. Ajo, siç thon deistat, që perëndia krijoi botën, deistat thonë që perëndia krijoi botën si një orë. Mori ori vuni atë mekanizma, tak, e kur disi e bani që sillet kjo rrota sill këtu ta grepi çon këtu, pra edhe funksionon, vetë funksionon. E krijoi botën
që të funksiononte, pastaj e vendosi botën atje diku në univers, e kurdisi e bani si një orë që vetë funksionon, si vetë kurdiset, dhe pastaj Perëndia largohet dhe rrin duke mos futur dur, duke mos e mbajtur, sepse ajo vetë punon. Jo, Perëndia jo vetëm që e solli në ekzistencë universin, botën tonë, ne e gjithçka tjetër, por ai e mban çdo ditë, në çdo çast, e mban me bateri, e karikon, e rigjeneron, e mban, e kontrollon, e qeveris, e mban atë në ditë për ditë, në moment për moment, në çast për çast, në sekond për sekond. Prandaj bota dhe universi dhe ti je këtu sot dhe funksionon. Sepse Perëndia është duke e qeverisur botën dhe universin moment pas momenti dhe sekond pas sekondit. Nëse Perëndia do të ndalonte spunuari, vetëm për një sekond, vetëm për një moment, atëherë universi do të ishte një grumbull mbeturinash, një teneqje e përplasur. Kozmosi dhe planetet gjithçka do të shkatërrohej në një moment. R.C. Sproul thot, pa Perëndin që e mban dhe vepron moment pas momentit, universi s'mund vazhdoj për asnjë sekond të jetë. S'mund vazhdoj për asnjë sekond funksionin e saj. Jezusi po thot, vini re çapo thot Jezusi tani, ma që thash ç'a bën Perëndia, Perëndia s'pushon kurr. Ati nuk pushon kurr asnjë moment edhe të shtunën. Tani vini ç'a thot Jezusi. Dhe Jezusi thot, ati im vepron deri tani, vepron çdo moment, nuk nal kurr, as të shtunën. Dhe vepron në çdo moment, në çdo çast plus të shtunën. Çfarë po thot Jezusi, pra edhe unë gjithashtu thot Jezusi veproj dhe punoj si Ati im. Çfarë po thot Jezusi për natyrën e tij? Çfarë po thot Jezusi se kush është ai? Çfarë po deklaron Jezusi që është kush është? Jezusi pra, fjala e Perëndisë që kemi mësuar në fillim. Jo vetëm që e krijoi, por është krijuesi gjithçkaje. Vetë Jezusi është krijuesi gjithçkaje që kemi mësuar në fillim. Por ai vepron tani njësoj si Ati. Moment pas momentit Jezusi është në kontroll dhe vepron. Edhe të shtunën nuk mund të rrim pa vepruar, ashtu siç vepron Ati im të shtunën, unë veproj të shtunën. Me që Ati im vepron, unë veproj. Pra, me që Ati im është vepron dhe është Zoti të shtunës dhe unë veproj, thot Jezusi, dhe po deklaron dhe po shpall që është çfarë? Është një nga Atin. Është hyjnia, është Perëndi. Siç ai tha tek Marku 22, 27 dhe 28, do shkojnë atje 2 dhe 27 dhe 28, çfarë thot? Prandaj u tha atyre, shtuna është bërë për njeriu dhe jo njeriu për shtunën. Prandaj biri i njeriut është Zot edhe i së shtunës. Biri i Perëndis, biri i njeriut, Jezu Krishti është Zoti, është Perëndia e shtunës. Nuk mund ta lajnë, s'ta mbyllin zyrën shtunën. Biri i njeriut është Zot edhe i së shtunës, pra Perëndia krijoi shabatin dhe është Zoti i saj, kështu që Jezusi po deklaron që është vetë Perëndia e shabatit, që është një me Atin, është Perëndi. Dhe po thot dhe po shpall se Krishti është hyjni. Hyjni. Tani çfarë kuptuan? Vini re, çfarë kuptuan se bëhet pyetja, si nuk ka si tham, nëse e lexon ti thotë këtu, a thot ku jam Perëndi Jezusi? A thoton ku jam Perëndia që krijoi gjithçka? Po e thot me fjalë për jo, s'po e thot. Pyetja është, nuk e thot, por a e thot, por nuk e thot me këto fjalë që kena qenë me xhune, por çfarë dëgjuan ata që ishin dëgjuesit dhe çfarë kuptuan ata dhe si reaguan ata. Vini re vargun 18, çfarë kuptuan hebrejt? Që ai po thoshte? Po thoshte që un jam Perëndi. Dhe vini re çfarë thotë, dhe kërkonin ta vrisnin, tashi, jo vetëm që shkelte shtunën ka bën një kat ka shtel një nga rregullat, pra një nga 10 urdhrimet, por sepse edhe e bën veten Perëndi. A vini re? Dhe do thotë që Perëndia dhe Ati im jemi barabar, jemi njësoj. Pra ka shkelur dhe urdhrin e parë që thotë një është Perëndia dhe s'ka tjetër. Jezusi pra ka thënë dhe ka ballë këtë deklaratë. Çfarë kuptuan ata? Apo thotë Jezusi që është Perëndi? Jezusi po deklaron pra hyjninë e tij dhe që është një me Atin. Dhe këta në fakt e kuptuan, sepse kështu shpjegohet më poshtë. Pra Jezusi thotë që është i barabartë me Perëndin.
në hyjni, në esencë, në natyrë. Por jo në atë sens, në kuptimin tani do shpjegojnë, jo në atë sens që ne mund ta kuptojmë si një perëndi tjetër atje larg, pra një perëndi këtu dhe një perëndi atje dhe bëhen dy perëndi. Jo në atë sens të pavarur prej tij, nuk po thotë që është perëndi, por është i perëndi i pavarur nga ky perëndia që ju keni një perëndi, unë jam i perëndi tjetër dhe jam i pavarur dhe jemi tash kush fiton ky perëndia apo ai perëndia. Jo në këtë kuptim. Janë hyjni, por jo të pavarur, por të ndërvarur. Dhe biri bën gjithçka që do Ati dhe gjithçka që i është dhënë nga Ati. Një autor thotë që Jezusi po deklaron barazit me perëndin në aspektin hyjnor, por jo në kuptimin që është një perëndi tjetër, i pavarur ose i shkputur ose rival. Pra në kuptimin heretik që shikojnë ata që një perëndi tjetër, pra në kuptimin heretik. Përkundrazi kjo është një barazi e shprehur si një unitet brenda së cilës biri është plotësisht i nënshtruar ndaj Atit, saqë ai nuk bën asnjë gjë, asnjë vepër jashtë vullnetit të Atit. Sepse dikush mund të thotë, si shtajnë dëshmitarët, që Jezusi nuk është hyjni. Dhe mohojnë trinin, sepse i vetë Jezusi po thotë, unë nuk mund të bëj asnjë gjë pa ma dhënë Ati, përderisa ai s'mund të bëjë asnjë gjë, s'mund të jetë perëndi. Është njeri, se po ti ishte perëndi, ban spyt kur kanë spyt asatin, ban kryt vet. Përderisa është i nënshtruar ndaj Atit dhe Ati vendos dhe ai ban gjithçka që i thotë Ati, atëherë nuk mund të jetë perëndi. Po ai nuk po thotë, po kjo është, po thonte Jezusi kështu, çuan baj, kjo është blasfemi. Kjo është herezi, se do thonte që janë një perëndi tjetër, i pavarur, i rival që cënon monoteizmin që besonin hebrejt dhe që besonte vetë Jezusi. Pra Jezusi nuk po cëton monoteizmin që ka dy perëndi, nuk po thotë ka dy perëndi dhe unë jam i pavarur nga ai perëndia. Por po thotë Jezusi ka një perëndi trini. Dhe Jezu Krishti është hyjni, është pjesë e kësaj natyre, e kësaj trinijet, por jo i pavarur, por i ndërvarur ose i nënshtruar Atit. Arsi Shpall tani e shpjegon në mënyrë të mrekullueshme, si gjithmonë, në kuptimin teologjik, këtë gjë. Pra e thot në komentarin e tij, dhe do të citoj, do ta përmbledh sa e ka shpjeguar shumë gjatë dhe shumë bukur, por thot në kuptimin e tij, thot ju keni dëgjuar thot për trinin. Edhe nëse je i krishterë e beson trininë e shenjtë, pra perëndia është një, por është në tre persona, Ati, Biri dhe Shpirti i Shenjtë. Por ai thot, por shumë pak, në fakt edhe unë e kuptosh apo s'disha më e shpjeguar as bukur, saj, shumë pak din ta bëjnë dallimin, thot ai, mes ontologjisë së trinisë dhe ekonomisë së trinisë. Dhe shpjegoj çfarë është ontologjia, shënoj këto dy fjalë janë të rëndësishme, mani mend, ontologjia e trinisë dhe ekonomia e trinisë. Arsi Shpall thot në kuptimin teologët kanë bërë këtë dallim mes këtyre dy fjalëve për shpjeguar në ontologjia, çfarë merr? Ontologjia merret me studimin e qenjes, me metafizikën, me natyrën e qenjes. Si është, pra i përgjigjet pyetjes si është perëndia? Si është perëndia? Pra në ontologjinë e trinisë i referohet perëndia është një trini në vetvete, pra perëndia është një qenje triun. Pa u marrë me vepra, pra ontologjia nuk merret me çfarë bëri perëndia, kush e bëri, si e krijoi, si na shpëtoi, nuk merret me veprat me çfarë bën ai, ontologjia merret me kush është ai, kush është një herë. Para se të krijonte gjithçka, para se të ekzistonte gjithë, por kur ishte vetëm ai. Kush është ai kur ishte vetëm ai? Si ishte ai kur ishte vetëm ai? Kjo është ontologjia. Pra si është perëndia dhe i përgjigjemi, perëndia është një qenie supreme, është trinitare, triun, në tre persona dallueshme, Ati, Biri dhe Shpirti i Shenjtë. Kurse në ekonominë e trinisë, thotë arsi për kur bëjmë, pastaj flasim për ekonominë, kjo është për ontologjinë e trinisë, perëndia është një, por është triun. Kur flasim për ekonominë e trinisë, ka të bëjë me funksionimin, me aktivitetin, me veprimtarinë, me rolet e këtyre tre personave. Çfarë bëjnë këta tre? Këta janë tre, një, por si veprojnë, si bëjnë, si merren vesh, si funksionojnë, çfarë bëjnë? Kjo është ekonomia, funksionimi i familjes, po them, funksionimi i trinisë, i perëndisë. Në kuptimin ekonomik të trinisë, edhe pse janë hyjni dhe në një esencë,
I njëjti perëndi në një hyjni, me të njëjtin sens kanë role dhe drejtim të ndryshëm. Pra është Ati që i ka dërguar birin, është Ati që krijoi gjithçka në anë të birit patjetër, dhe paracaktoi gjithçka dhe vendosi gjithçka para se themeloi bota, se kush do shpëtojë dhe kur do të vinte biri i tij, është Ati që bëri, po themi, master planin, le të themi kështu. Por pastaj është Krishti që në dashurinë e tyre dhe në këshillin e tyre, kur mlodh trinia shenjtë në këshillin e tyre, në urtësinë e tyre, sipas pëlqimit të tyre, në dashurinë e tyre, vendosën që Krishti të mishërohej dhe të vdes dhe të vinte për të mishërohej, të jetonte jetë të shenjtë, të drejtë, vdiste në kryq për ne, për shpëtimin ton. Dhe ishte Ati ai që i dërgoi birin. Pavarësisht se janë një, ishte Ati, në rolin ishte Ati që i dërgoi birin. Dhe gjithashtu, në këtë role në ekonominë e Trinisë, Shpirti i Shenjtë është ai që e zbaton gjithë këtë plan, gjithë këtë paracaktim, gjithë këtë vdekje në kryq, pra gjithë këtë shlyrje që bën Krishti, e implementon, e zbaton në zemrat e tyre që Perëndia i ka thirrur dhe ja ka dhënë dhurat birit të tij që t'i shpëtojnë dhe bën ripërtritjen tonë në zemrat tona. Pra edhe pse në ontologji, biri është i barabartë me Atin në fuqi, në lavdi, në qenjën e tij, në natyrën e tij, në gjithçka janë njësoj, janë një në unitet, ndërkohë në ekonominë e Perëndisë, në ekonominë e Trinisë, funksioni i Trinisë, Krishti ka një rol tjetër. Krishti në këtë ekonomi Perëndisë është totalisht i nënshtruar ndaj Atit dhe bën gjithçka i ka dhënë Ati dhe asgjë nga vetja e vet, sepse po të bënte gjë nga vetja e vet, po thotë që s'jam me Atin, nuk jam pjesë e Trinisë, po jam diçka ndryshe, jam diku ndryshe, jam po konkurroj me këtë, jam rival me këtë, janë dy perëndi të ndryshme. Në pjesën e dytë në vargjet 19 dhe 20, do shohim që jo vetëm Jezusi vepron, siç vepron Ati, siç tham, por vepron pra duke shpjeguar tani ekonominë, pra ontologjinë, duke shpjeguar ekonominë gjithashtu më shumë, ontologji pa ekonominë, se si Jezusi pra vepron çfarë don dhe i pëlqen Atit të tij gjithmonë, jo kundër vullnetit Atit të tij asnjëherë. Dhe Jezusi u përgjigj dhe tha atyre, në të vërtetë po ju them, dhe ju e dini që kur Bibla e kemi shpjeguar disa herë kur përdon fjalën amen, amen, ose me të vërtet, dhe e përsërit në kontekstin hebre, kur një gjë përsëritet do thotë që është shumë e rëndësishme, mani men, kur predikoi Poli dhe tha te Isaia, kapitulli 6, që serafinet, që kerubinet, që angjëjt këndonin për Perëndinë, çfarë? I shenjtë është Zoti. Kur thot pra kur e përsërit një gjë, thotë që kjo është rëndësishme, kjo është një atribut shumë i rëndësishëm, i shenjtë. Dëgjoni këtë, është i shenjtë Perëndia, është i shenjtë. Dhe kur Jezusi thot me të vërtetë, ta thot dëgjoni, jo vetëm që është e vërtetë, por duhet ta dëgjoni, ta fiksoni mirë, ta ngulisni në krye. E çfarë thot? Amen, amen ose vërtet? Këtë dy herë që e përsërit, që është e rëndësishme. Po thot që edhe pse ai vepron çdo ditë dhe çdo moment si Ati i tij, pra edhe pse Krishti vepron çdo ditë dhe çdo moment si Ati i tij. Në ontologjinë që është një me Perëndin, në ekonominë e Perëndisë biri nuk mund të bëjë asgjë prej vetvetes. Dëgjoni, po ju them me të vërtetë po ju them, biri nuk mund të bëjë asgjë prej vetvetes përveç se asaj që sheh, që bën Ati. Por në të njëjtën kohë vini re çfarë thotë, gjërat që bën Ati i bën edhe biri. Pra vini re, pra në ontologji çfarë bën Ati bëj edhe unë, por s'bëj asnjë gjë pa më thënë Ati. Pra mund të bëj, kam të njëjtën fuqi, të njëjtën lavdi, mund të bëj dhe bëj siç bën Ati, por në të njëjtën kohë në ekonominë e funksionimin tonë nuk bëj asgjë pa dhe pa më thënë Ati. Ashtu sa bukur është ndërthur, sa e mrekullueshme. Por në të njëjtën kohë, gjërat që shën nga Ati i bën dhe ai, por në harmoni të plot me Atin ai bën çdo gjë që sheh dhe bën Ati, çdo vepër e punë, por në njëjtën kohë jo i ndar, ose jo i pavarur nga Ati, por në nënshtrim të plot ndaj Atit të tij. Pra vetëm një person që është njësoj dhe i barabartë me Atin, vini re, vetëm një person që është i njëjtë në hyjni, në natyrë, vetëm një person që është i njëjtë dhe i barabartë, thot MacArthur, i barabartë me Atin mund të bëjë gjithçka që bën Ati. Kjo është një deklaratë e fortë e hyjnisë së Jezusit,
Gjithashtu i unitetit absolut në esencë, në natyrë e Jezusit më Atit. Dhe po ta shikosh pra Jezusin vepron, thot veproj zgjidh, por gjithashtu jo vetëm që tregon këtë unitet dhe këtë hyjni, por gjithashtu tregon të shohësh se ai nuk bën asnjë gjë pa i nënshtruar Atit, që tregon funksionimin në nënshtrim të Trinisë. Dhe vini re vargu 20. Tregon tani për arsyen që pse ja tregon gjithçka Ati birit. Dhe biri bën gjithçka që i pëlqen Atit. Sepse thot çfarë? Sepse Ati e do birin. Nuk janë kujm këta. Prandaj thot unë, prandaj Jezusi nuk mërzites, nuk i ulet autoriteti, nuk i ulet hyjnia, kur thotë që unë bëj gjithçka më tregon Ati, sepse gjithçka që tregon Ati ky e din, gjithçka që bën Ati ja tregon, sepse janë në të njëjtën dashuri, nuk ka konkurrencë, nuk ka rivalitet, nuk ka asnjë gjë që Ati e bën dhe ky s'e bën, nuk ka asnjë gjë që Ati e din dhe këtij si tregon ja më nshet, dhe këtij ky është në vend parë, këtij ulet i fije hunda, dhe tani konkurrojt ja marrin vendin sepse ky është i parë dhe ky është i dytë, nuk ka këtë konkurrencë në Trini. Sepse thot Ati e don birin dhe i dëfton. Veprat që bën ai i jep gjithçka, dhe gjithçka që bën Ati i bën dhe biri. Dhe pra kjo ndjenjë dashurie që Ati ka për birin, bën që ai t'i tregojë dhe t'i jap dhe të bëj përmes birit vepra, thot këtu dhe më të mëdha që thot Jezusi që ju do të çuditeni dhe do të mrekulloheni për veprat që do të bëj unë. Dhe cilat janë tani, dhe cilat janë që do shohim, dhe cilat janë këto vepra këto të mrekullueshme, se vini re në çfarë kontekstit po flet Jezusi këtu? Çfarë kishte bërë përpara? Çfarë mrekullie? Kishte shëruar një paralitik prej 38 vjetësh. S'kishte ndodhur asnjëherë, nuk e ban kush. Ndoshta belej e vra, dieta bën në fizioterapist mustin tani për trin mas një 2 muaj, ndoshta për 2 muaj, po mas 38 vjetësh, me të bën fringotëri, që tha nga që ishte i marruar më çu direkt te majti dhe kështu edhe ktheu përpjet. Ishte një mrekulli e jashtëzakonshme. Po kur Jezusi po flet tu tani që i Ati më don mua dhe më tregon gjithçka dhe unë bëj gjithçka që më jep Papi dhe do bëj vepra dhe më të mëdha, që vetëm Ati i bën dhe vetëm unë i bëj, që ju do të mrekulloheni, që në krahasim këto që do të bëjnë do ju tregoj herën tjetër, vazhdon këtu po do e flasim në herën tjetër, ju do habiteni, do çuditeni, që do ju duket ato që kam më thënë unë dhe që kam më bën dhe çam ka dhënë Ati mua në krahasim me çam ka dhënë Ati, këtë që kam bën, këtë shihni paralitikur edhe ngritjen e vdekur ose ringjalljen ose kthimin e syve, këto do duken asnjë gjë. Sepse Ati do ta shohim më mbrapa në vargjet më poshtë, thotë i ka dhënë faktin 2 gjëra kryesore, ka shumë gjëra, por 2 gjëra që vetëm janë ekskluzivitet i Atit. Kush janë? Gjykimi dhe ringjallja, jeta. Perëndia jep jetë, e krijoi jetën dhe jep jetë të ringjallë. Në fund do të shohim hënë tjetër ringjallë, do të na ringjallë në ditën e fundit. Edhe Perëndia është ai që ka dhënë jetë dhe ne kur mkatojmë shkelin në ligjin e Perëndisë dhe Perëndia ka drejtë në drejtsinë e tij të na gjykojë ne sipas ligjit të tij. Pra ai është gjykatësi suprem, Perëndia Ati është gjykatësi suprem dhe Perëndia Ati është ai që jep jetë dhe ai që jep ringjallje ditën e fundit. Dhe më poshtë thot Jezu Krishti, thot Ati këto më ka lënë mua, do të shohim herën tjetër. Gjithë gjyqin më ka lënë mua, Ati nuk gjykon asnjë, por Allah biri thot gjyqin, ditën e fundit do të dalë gjithkusht përpara birit, japin llogari. Dhe biri aty do t'ju jap jetë, do të ringjallë gjithë ata që kanë besuar në të ditën e fundit. Sikur shikoni ju kur të vini atë ditë, ashtu që ju thon ty në hebrejve që nuk besojnë në të dhe po e kanë marrë, janë përkushtuar ta vrasin. Janë përkushtuar ta vrasin Jezu Krishtin, po i thot tyre hebrejve, ju s'keni pas gjë akoma, keni pa tu shëru këtë, tu ke bë këtë shërimin e 30 vjet kam shëruar një çale, kam kthy ujë në verë, kam gruca këtë e tjerë, keni pa këtë mrekullit, s'keni pas gjë akoma. Sepse atë ditë nëse s'besoni ju do të vini përpara meje dhe do të gjykoj unë. Kjo është mrekulli e madhe. Atë ditë kur do të ringjalleni të gjithë në një trup tjetër, dhe ata që kanë besuar në të do të shkojnë për jetë bashkë me Krishtin, ata që s'kan besuar në të në dënim të përjetshëm. Krahasim me këto që ka marrë që Ati ka dhënë Perëndisa vini re. Për Krishti është hyjni. Krishti është hyjni, por gjithashtu i nënshtruar sepse gjithçka Ati bën, ka bërë po bën. Ja ka lënë dorë Jezu Krishtit. Jezu Krishti e bën gjithçka mirë për t'ia kthyer, për t'i çuar lavdi Atit, sepse në Trini s'ka konkurrencë. Po në krahasim me këtë po thot Jezu Krishti, s'keni pa gjë akoma. Dhe herën tjetër do shohim, pra na jep Krishti, na jep këto 2 gjëra që do t'i shohim herën tjetër në hirin e Zotit, që Krishti t'i ia dhanë gjykimi. Ai është gjykatësi suprem.
dhe është dhënë nga Ati, dhe njësoj si Ati dhe është ai që jep jetë dhe ringjall ditën e fundit dhe në të ne kemi shpresën. Dhe ne që kemi besuar nuk shkojmë me frikë tani si gjykatësi për të na dënuar, por shkojmë me gëzim dhe me guxim si shpërblyesi, si shpëtimtar janë. Dhe e presim ditën e lume kur ai të kthehej dhe të na ringjall ne, të na marr bashkë me të në sofrën e tij për gëzuar për jetë bashkë me të. Këtij Krishtit ne i besojmë që është hyjninë në ontologji, por gjithashtu në ekonominë e përzimit në nështruar duke bërë gjithçka sipas vullnetit të Atit. Këtij qoftë lavdia, një jetë vetëm shekuj shekujve. Le të lutemi.